Qëllimi i projektit që dhe krijuar për aty vite ka pasur disa objektiva të veta në përkraje të organizatat të shoqërisë civile, në përkraje të komunitetit të qytetarëve të organizuar, për të forcuar ndërveprimin mes tyre edhe institucioneve lokale me politikat të gjelbërta edhe me politikat mjedisore. Përmes këtij projekti kemi nxitur aktivizmin qytetar. Qëllimi i kësaj është që ta analizojmë programat e partive politike, cilët kanë qenë në fushata edhe për nxjerrur një vlerësim, për nxjerrur një vlerësim mbi këto premtime edhe mbi realizimin e tyre premtimeve që ata kanë bërë për këtë qendër. Raporti shqyrton nivelin e zhvillimit të këtyre premtimeve dhe synon të ndihmojë institucionet në përmbushjen e angazhimeve ndërkombëtare, përfshirë agjetën e gjelbërt për Ballkanin Perëndimor edhe paktin e gjelbërt evropian me objektivat për vitin 2030 në vizion për një Europë klimatike neutrale deri në vitin 2050. Pse është e rëndësishme fletnotimi për mjedisin? Për atë se Kosova vazhdon të përballet me sfida të theksuara mjedisore, përfshirë ndotjen e lartë të ajrit, e cila ka pasoja të drejt për drejta në shëndetin e qytetarëve. Nga gjithsej, 880 premtime të dhëna gjatë fushatës elektorale nga kryetarët aktual të 11 komunave, 154 prej tyre janë klasifikuar si premtime të gjelbërta, që lidhen drejt për drejt me mbrojtjen e mjedisit. Kjo përfaqëson rreth 17.5% të gjitha zotimeve të dhëna, duke treguar se fatkeqësisht çështjet mjedisore zën ende një hapësirë të kufizuar në agjendat lokale dhe zhvillimin mjedisor. Vlen të theksohet se megjithse këto zotime përfaqësojnë një qasje të gjithanshme ndaj mjedisit, rezultatet në zbatim janë më modeste. Deri në dhjetor të vitit 2024, vetëm 27.27% të gjitha këtyre premtimeve të gjelbërta janë përmbushur plotësisht. Megjithatë, përveç nivelit të ulët të realizimit, një sfidë tjetër serioze mbetet edhe, në fakt që ka dalë nga analiza jonë, mbetet edhe mungesa e qartësisë në vetë formulimin e programeve zgjedhore. Në shumë raste, premtimet e gjelbërta janë shumë të gjëra, nuk përmbajnë detaje të mjaftueshme mbi mënyrën dhe afatet e realizimit të këtyre projekteve, nuk përmbajnë burime të financimit, si dhe mekanizma për mirëmbajtje dhe qëndrueshmëri të tyre. Kjo bën vështirë pastaj që të kuptohet nëse këto premtime të dhëna janë ndërtuar mbi premisa reale apo janë thjesht pjesë e një diskursi elektoral. Është mirë që zotimet ose premtimet në këtë rast të çështjeve mjedisore ose për çështjet mjedisore të jepen të qarta, të jenë në përputhje me mundësitë objektive edhe të ndërthuara po ashtu edhe me faktorë të cilët ndikojnë në përmbushjen e tyre. Fakti që ne jemi diku nga 84 premtime në përgjithësi, 22 prej tyre janë për çështjen e mjedisit, ose 26.19%, është dëshmi e përkujdesit, përkushtimit, po edhe asaj që është prioritet i komunave, në këtë rast edhe i komunës së Rahovesit, çështja e mjedisit. Nuk jemi të kënaqur, natyrisht për shkak se ndikojnë edhe faktorë të tjerë në përmbushjen ose në shkallën e përmbushjes së premtimeve, po sidoqoftë ky monitorim që ka ndodhur, ky flet notim mjedisor i komunave, që ka ndodhur edhe në komunën tonë dhe në 10 komuna të tjera, është mundësi për të reflektuar për gjithë ato që kemi bërë, po edhe për hapësirën e nevojshme që e kemi në dispozicion përpara e që ta përmbushim në mënyrë që premtimet tona të janë në përputhje me realitetin dhe jo premtime në letër, jo premtime boshe. Nga kjo analizë që është bërë për punën e komunave në përgjithësi, po dhe të komunës sonë këtu dhe premtimeve të cilat kemi bërë si komunë, që faktikisht kapin një përqindje dikun prej 13.1% të premtimeve totale të cilat kemi bërë gjatë asaj periudhe kohore,
po del që e kemi këtë rezultat i cili është i paraqitur në këtë përmbledhje dhe i realizuar nga KDI-ja. Mirë po nga analiza që bëhet, duket që kemi edhe mungesë të informacioneve ose edhe komunikimeve të mira cilat i kanë bërë organizatat cilat i kanë krye këto punë, për arsye se po e marr vetëm në disa pika kështu po nalna të analizoj. Pyllëzimi i sipërfaqeve pyjore që thot nuk ka filluar, është një projekt që është bë në vitet e para të qeverisës tonë, në fillim të mandatit, në bashkëpunim me Agjencinë Pyjore të Kosovës, kemi kemi punu në pyllëzimin e një pjesë të sipërfaqeve cilat kanë qenë shpërzuara, por sipas gjitha gjasa mund të ketë pas mungesë të informatave cilat mund të jenë ngurmulluar. Të mbjellja e 20.000 dronëve si premtim që kemi pas, është një projekt i cili mund të themi që një tretën e këtij projekti kemi realizuar deri tash, por që kemi edhe një varg punësh edhe projekte cilat janë realizuar dhe cilat faktikisht nuk kanë qenë të planifikuara ose nuk kemi pas në agjendën tonë të premtimeve të cilat i kemi dhënë. Për shembull, thot furnizimi me ujë të pishëm në fshatra dhe lagjet të qytetit, thot nuk ka filluar, gjë që nuk qëndron kjo, sepse ne tashmë kemi të përmbyllur rrjetin e ujësillësit në fshatin Batllav me rrethin, që është një projekt që është përmbyll etari, dhe nuk e di se pse nuk ka të dhëna që në marë. Programet zgjedhore nuk janë dokumente shkencore, s'ta dim. Me thonë ato paraqesin një vizion. Me thonë se çka shohim se cili pinash, që unë po besoj është e vetë kuptueshme, ose të paktën në shumicën dërmuese të rasteve, që e dojmë komunën ku jetojmë. Është vizion, qysh dojmë e pa. Pjesa tjetër është politik, për shkak se ne nuk garojmë sikur ndonjë CEO i një ndërmarrje, që shkon me një dokument me shifra dhe thotë nëse bujmë kështu, kaq % ka më rrit. Është dokument i vizionit dhe dokument politik. Ndëgjova shumë shpesh që u tha nuk ka shifra, nuk ka afate, tash po ju tregoj një ngjarje interesante në Gjakov për me ndërlidh. Në vitin 2017 kom garu për herë të parë, edhe ka dallim kush garon për herë të parë, për herë të dytë ose për herë të tretë, ka dallim të madh në këtë punë. Edhe i kom pas edhe shifrat. Shembull ta marrim për lumin Krena, kom thonë ka me kushtu 2 milion, e kom mat vet, domthonë okay, jam në inxhinieri dimë e mat. Na ka kushtu 1.9 milion. Domthonë ajo pjesa kryesore. Edhe disa projekte tjera që kanë pas edhe paramas. Në vitin 2021, mas shumë konsultave, bisedave, kërkush nuk o lodh për ato paramasa, për qytetarëve o fjala. Domthonë nuk ju ka interesu paramasa. Dhe atë kemi thonë çka kem nevojë me i qit këto shifra, por pas në disa raste ka edhe shifra, cila është nevoja, se edhe një herë ne garojmë me një vizion, me një bindje, me koncept politik për me i marrë votat, jo me i marrë pajtimin e një bordit ekspertëve për një 6 zyrtarëve të cilët na vlerësojnë ashtu. Domthonë kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është nuk du me ulçu të premtimet, se në rregull zyrat tona koordinohen me gjithë ju dhe shohin çka ka ndodhur, çka s'ka ndodhur. Vetëm një gjë e kom përsërit një 10 herë. Nuk i kom bërë gjatë një premtime. Një 400 premtime i kom bërë. Se duhet me i zbërthy. Nëse thëmë unë kom me i kry kretë rrugët publike që kanë met, për njerë një 250 rrugë janë, edhe ata qytetarët e kanë kuptu që jom të ja premtu edhe rrugën e ti. Nuk jemi të bo, nuk është një premtim. Sinqerisht për thëmë, për mi 400 premtime janë në program të shkruam, duhna mi pa pse nuk është online, me siguri në faqe në Facebook edhe të aleancës edhe timen duhet me qenë ende, po e shohim këtë pjesë. Po s'po du më lëshu në atë pjesë. Du me thonë e diqa tjetër. Ne kemi disa çështje të cilat duhet me i kuptu gjithna. Fillimisht më duhet me ju thonë që jemi vonë edhe jemi kadale si shtet. Se prapë ndëgjova jemi shtet i ri. Nuk jemi mo. Më thonë, nuk jemi mo. Jemi vonë edhe jemi shumë kadale të shku. E di çfarë të arritur a ka, unë nuk bëj pjesë në grupin e njerëzve që thojnë o shkatrues, hiç nuk është ashtu. Po na duhet me i marrë disa referenca, duhet me i marrë disa pika referente. Duhet me gjetë diçka në historitë njerëzimit, qysh kanë ecë tjertë.
Nuk kemi bashkëpunim, bashkëpunimi është me zër. Duhet me thonë troq, unë nuk e di, shpëtim na jemi miq, nuk e di, unë duna me ju tregu për Gjakovën. Çfarë do lloj i bashkëpunimit është diqysh me zër. Me 100 probleme tu shkaktu, 100 letra kthehen. Nuk është smooth, nuk është i rrjedhshëm që duhet me qenë. Duhet me qenë i rrjedhshëm, për nerë nuk është. Edhe ai bashkëpunim që ekziston, se jo në disa pika ka bashkëpunim, për nerë është shumë me zërbre, shumë kadale, sikur më konë të bisedu me qeverinë e një donatorit jashtëm, jo me qeverinë tonë. Qeveria jonë po sillet sikur më konë donator për qytetarët e vet, por nuk ka është donator. Buxheti është i qytetarëve. Unë si kryetari i komunës duke ditë pa mundësi se komuna e Kaçaniut dhe ka pa mundur me buxhetin që i ka me realizu këto projekte, që faktikisht kem pas një lloj paramose. Në fakt kem qenë besum që qeverisja e re që erdhi në fillim për shkak se nuk e kishim pas njerë qeverisjen e tillë dhe një premtim që ishte marrë dhe që në fakt e kisha krijuar një diçka që do të ishte shumë serioze dhe realizueshme. Ka qenë grandi 4 qeveritar, që ka qenë një shumë dikun 600 milion euro, dhe duke llogaritë komuna e Kaçaniut përqindjen që i vjen nga ajo dikun në rrokë 2%, na kem llogaritë që për 4 vite do të përfitojmë nga ai fond dikun 12 milion. Dhe pikërisht ato projektet të cilat kem llogaritën nga ai grant qeveritar, unë i kam bërë me fusnot, nëse keni mujt me i vret, dhe në fund asaj fusnote ja kam shtu këto. Këto projekte do të jenë të realizueshme nëse arrihet të implementohet grandi i 4 qeveritar. Dhe pikërisht aty i kam shumicën e këtyre projekteve, nëse s'gaboj 7-8 projekte që janë sidomos me kosta që kanë, që s'kam mujt me realizuar, do të mund të realizoj pa në mbështetje në nivelit qendror.